Kam mbritur një letër në programin ton Histori Dashurie. E është nga një vajzë për Bjordin. Unë nuk e di si do ta pres Adela këtë letër që ka ardhur në redaksi për Bjordin. Shkruan për Bjordin. E ndoshta Bjordi e ka ditur që një vajzë, një fanse kështu shumë e flakt ka dërguar një letër në redaksi dhe publikisht thotë jo, ne nuk jemi të fejuar akoma, pavarësisht se bashkëtojmë. A, kështu që jo. Nuk mendova kaq thellë. Nuk mendova kaq thellë, por një letër, një letër ka mbritur. Dhe meqense për ta lexuar më rrjedhshëm, t'ia japim zyshës të letërsisë. Lexon dot? Është, është një fanse e flakte Bjordit. Bëhe fort, lexoje. Hape me kujdes. Nuk e di. Mirë, pas ka menduar. Ja tregojmë pak edhe kamerave. Gjatë fansja. Një letër në formë lule, një kartolin. Ulu, Adel, ulu. Vendosa të shkruaj për ty, por nuk mundem. Shkrimtarët e mëdhenj thonë se njeriu shprehet më mirë në letër, se fjala e thënë me gojë është gjithmonë më shumë ose më pak. Po unë përsëri nuk mundem. Si mund ta them me fjalë apo ta shkruaj në letër dashurinë që kam për ty? Ajo që kam në zemër vetëm mund të ndihet e të jetohet, ashtu siç unë ndjej dhe jetoj për ty. Do doja të të dhuroja gjën më të shtrenjtë që kjo botë ka, e për mua gjëja më e shtrenjtë në botë, pas dashurisë tënde, është jeta ime. E unë tashmë jetën time ta kam dhuruar ty, vetëm ty. Dhe me sa kuptuat miqtë të dashur, ajo fansja e zjarrë, shkruesja e kësaj letre, do ishte vetëm Adela dhe askush tjetër. Jam shumë e lumtur që... Që na bërë e mira. Jam shumë e lumtur që në sy tuaj, ka ca lotë sinqertë dashurijet madhe, kamiza, por që po na i përcilni dhe ne të gjithve, ju lutem kamerave dhe regjizorit të fokusohet vetëm të sytë e çiftit, të sytë tona jo sa ti pastrojmë pak. Ja, me ja, asi jo.